duke shëruar plagët e luftës. Titullohet libri ku doktor Ibish Ahmeti ka shënuar se cilin moment të kohës kur ka shërbyer si mjek gjatë luftës në Kosovë në spitalin ushtarak në Budakov të Suharekës. Unë për herë të parë jam kyç në ushtrinë qëndrimtare të Kosovës, dikun me 28 qershor të vitit 98. Dhe lajmëtarët e parë që ushtria qëndrimtare e Kosovës ka dalë edhe në Budakov kanë qenë Kadri Kokollari dhe Rex Bozhala, që të dytë nuk janë jetë, njëri dëshmor i parë, tjetri ka vdekë më njëherë pas luftës. Ndërsa angazhimin tim edhe sfidën më të madhe si mjek në luftë e kom pas në betejën e Tre Korrikut, ku nga vendi punës ku kemi punu, kemi një krismat në Budakov, edhe jemi nis drejt Budakovës pa ditë se çka po ndodhet. Atje normal kemi pa njerëz edhe na kanë tregu se po bëhet luftë dikun, por pa ndaj organizim. Dhe prej Tre Korrikut kemi vendos me qëndru në Budakov, me improvizu një ambulancë ushtarake dhe me vazhdu punën deri sa të ketë nevoj. Fillimisht, po tham, i kena improvizu. Çdo që ka qenë improvizu me se ushtria shërimtare e Kosovës ashtu ka lindë, në mënyrë spontane, nuk kena para përgadit me ato institucionet për cilë se që janë spitalet, ambulancat, por çdo gjohë kemi improvizue. Dhe më honë, në fillimisht i kemi pas veç dy shtretën, sa për vizita të plagosurve dhe të smurve që kanë qenë në regionin e Budakovës. Pastaj me rritjen e numrit të ushtarve, me rritjen e numrit të plagosurve, të smurve, e kemi pat në tullës që duhet këtë edhe spital ushtarak. Kështu që me komandantin e batalionit, atëherë Sadikalit Johan, kemi vendosë që spitalin ushtarak ta vendosim Bozhal, në lagjen e Kedhe, ku Hajrullah Kipa me djemë të ti që të tre kanë qenë pjestor të UÇK-s, nuk kanë hezitu të na i lirojnë një katë të shtëpis, ku aty kemi improvizu spitalin ushtarak të batalionit. Sfida e parë për doktor Ibishin kishte qenë një vajzë 12 vjeçare për të cilën thotë se gjetën thuajse të cuptuar nga granatat. Për mua sfida e parë me të plagosën të luftës ka qenë 2 ditë pas Tre Korrikut, ku policia ushtarake vinë në thrasin se është një plagosën në lagjën e Palushve, kur shkojmë atje e gjejmë një vajzë 12-13 vjeçare thuja të coptume prej granatave, prej slarkut. Do të thonë s'ka pas shenja jete, s'ke mujt as me njoft figurën e saj për shkak të gjymtimeve nga granatimi. Do të thonë nave që kemi përgatitur për varrim. Dy ditë më vonë, prap një rast i ngjajshëm në qendër të Budakovës, një djalëri pjestori që kësë tash dëshmorë Bujar Bozhala, prapë në thrasin policia ushtarake dhe kur shkoj atje në skajtë rrugës me një are, shohë një djallë të ri, ku kishte halo shenjat e fundit jetës, halo ishte i ngrohtë, po gjitha zort jashtë. Dyqysh arrime vendosi me një shtëpi aty afër dhe aty ishte fundi i tij. 23 gushti i vitit 98 kishte qenë dita më e lodhshme për doktorin. Brenda gjysmë ore kishin shkuar 10 ushtar të plagosur, në mesin e të cilëve edhe komandant Gjemal Rexhaj. Për mua si mjek nuk ka pasur moment më të vështirë, kur Gjemën e kisha përpara dhe nuk mund shame i ndimu asgjë. Komandant Gjema na kishte ndimuar shumë herë me furnizim me barna dhe kur ai kishte nevojë më së shumti, ne nuk kishim mundësi t'i ndihmonim asgjë, thot ndër të tjerash doktor Ibishi. Kujtohet sepse shpesh i rilexoj këto kujtimet e ditarin e luftës, me 23 gusht vitit 98 ka qenë dita më e lodhshme për mua.
edhe fizikisht edhe shpirtnisht, në çfarë do mënyre. Domthonë që në mëngjes, pas sa jemi zgjuar, na kanë ardhur mbrenda gjysmë ore 10 plagosur. Fillimisht ka ardhur komandant Xhema, Xhemal Rexha, pas ti edhe 9 të tjerë. Spitali ushtarak nuk ka pas vend, ka pas krejt 9 shtretën, edhe ka, kena pas edhe 2 të plagosur para këtyne, edhe jemi detyruar me shtri, qysh kena mujtë në për shtrojën, pot. Për mund ka qenë shumë e rëndë momenti kur Xhemal Rexha ka qenë i plagosur në shumë rëndë, ka pas plagë shpusën krahënor, dhe për mu si mjek, nuk di s'ka pas moment më të vështirë kur Xhemën e kisha për para dhe s'më ishna me ndihmu asgjë. Me Xhemën isha njoftë qysh nga fillimi i luftës edhe ndaljes të UÇK-s në Budakov. Xhema na kishte ndihmu shumë herë me furnizim me bana dhe në momentin kur ai kishte nevojë më shumëti, na nuk kishim mundësi, jo pse nuk dëshironim, po s'kishim mundësi për shkak të mungesës së mjeteve, për shkak mungesës së ekspertëve mjekësorë, sepse na ishim mjek të përgjithshëm në disa specializime që s'kishin banin fare me luftën, sepse në rastet e caktuara u detyroheshim të jemi edhe si ortoped dhe kirurg ku ta dion. Dhe edhe sot e kësaj ditë shikimin e Xhemës e maj men, edhe më kujtohet shumë freskët kur në vend se tankohet për dhimbjet e veta, a interesoi për ushtarët për rreth. Atë ditë, prej orës 7 mëngjesit deri në ora 3 pasdite, unë as nuk jam ul, as nuk kam pi, as nuk kam hangër asgjë. Domthonë ka qenë lodhje fizike maksimale, po për mua lodhja më e madhe ishte ajo shpirtënore që s'kisha shka, çka t'ju bëj konkretisht Xhemës, se të tjerët ishin më pak të plagosur. Dhe kemi bo të pamundurën që Xhemën ta transferojmë në spitalin ushtarak të Pagarushës me shpresë se atje do të operohej, pasi që atje kishte edhe aparat rëngjenit, kishte edhe kirurg, dhe shpresa e fundit ishte që ndoshta do të shpëtoj. Prej ditës kur e kam përcjell Xhemën kur për spitalin e Pagarushës, e kom bajt edhe rrypin edhe revolën edhe disa pjesë të uniformës me shpresë ai do të kthehet një ditë do ti vesh prap. Por për fatin e keq ti edhe atje në spitalin ushtarak të Pagarushës kishte çrregullime sulme pi forcave serbe dhe operacioni u bën pak me vonesë dhe nuk shpëtoi. Pasi u rrethuan nga forcat serbe, ekipa mjekësore ishte zhvendosur në mal për ta vazhduar aty shërbimin. Ka pas raste ku ka nejt ma shumë se një muaj, ka pas raste të plagosur. Por shumicën jemi munduar që me i largue sa më shpejt, se nuk është ditë që ka do të ndodhë. Aty, gjithë do ditë kemi pritë sulme prej forcave serbe, dhe nuk kemi guxuar mi majtë më gjatë. Është një rast interesant që ka qenë sfidë për mua dhe sakrificë, kur plagosët bashkë në ofenzive në shtatorit, një sukal buzhala, ne ishim me ekipin mjekësor në malë, të vendosun sepse në rrëthun forcat sërbe, në vishin lajme se jo po vinë prej slartit, jo po vinë prej sposhtmit, edhe na ishim në një rrëth. Edhe prej vendit ku ishmi vendosë me ekipen mjekësore, dëgjojshmi her pas her gjëmë të ati sokurit plagosun, dhe pas disa minuta vinë dy ushtarë dhe thrasin a mund është me varë së është i plagosën sokulli. I la grupin aty, ekipen mjekësore në vendin ku ishmi vendosë, edhe bashkë me ata ushtarët shkojmë, kur është sokullin plagosën në barkë edhe me zorë jashtë. Në ato momente, edhe me pas qenë kirurg, edhe me pas qenë ajë ekipe e kompletu, nuk kena mujtë me bo ma shumë. Kom arritë me ambullu zorët me gazë sterile, mi a vendosë një infuzion me gjithë terapinë e nevojshme dhe kemi vendosë në një bunker që e kemi pas ndërtu para se të filloj ofanziva. Me shpresën që do të ndërpreta i surmi i forcave serbe dhe do të këthemi prapë të që ka mujë me bo ma tepër. Po me sigurit dikush
si duket motra e ti, ka thirë këta të shoqatës nëna Tereza, ka orë dikush e ka morë me një automjet edhe, ka në qënë në spitalin e Prizrenit, e sot është shoshe mirë, së koli. E me raku me i madhë për doktorin, ishte që nuk ishin pasur një aparat fotografik në atë ko, për t'i argumentuar të gjitha ato krime që i po i bëshin popullë shqiptar nga forcat sirbe. Ona qysh prej fillimit luftës e kom ditë se do të vje dita, ata që do të shpëtojnë kanë me rrëfy dikun, sepse forcat sërbe vazhdimisht ishin njoftuna për krime kundër njerëzimit, popullatës civile, prandaj jam mundu me majtë shënime. Dhe një gjë që mbetet më rak është pse nuk kam pas aparat fotografik, se për kamerë nështë ka qenë e fështirë, se ka pas me qindra, me mira raste ku kena mujtë mi shrujtëzua si argumentit të luftës në gjykatat e drejtësis për luftë. Dhe ideja për me botu këtë liber, ka linë pasi që unë kam pas dokumentet mjaftueshme, regjistrat smurve të plagosurve, të cilat për fat ku mujtë mi rujtë, edhe sot e kësaj dite i kam. Në pjesën e dytë atëherë, kur nuk kemi mujtë me majtë shënime në për regjistra, kom fillu me majtë ditarë, për në gjarit, kuptohet edhe për të plagosurit e të smurë. Edhe në fond, mas luftës, dhe ma unë vendosa që të botoj një ditarë, ku mbeten këto shënime për të ardhmen, për gjeneratat që se kanë përjetuar luftën, po edhe si dokument arkivor për historinë e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Kjo është një pjesë e vogël. Këto shkon vetëm për sektorin e shëndetësisë, në kuadër batalionit. Po është një pjesë e vogël, nëse sicila njësi do të argumentonte me dokumente, atëherë do të del një enciklopedi, një histori e mirëfillt e ushtrisë lirimtare të Kosovës. E mesajji ti për fond, ishte që historianët tanë të shkruanin një histori të mirë fillt për ushtrinë shlirimtare të Kosovës, pasi që si pas ti, ka mjaft argumente që dëshmojnë këtë. Ka shumë qka të flitet për atë periud, po më mirë kishë me qenë që historianët tanë të merën me një histori të mirë fillë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, jo si pas dëshirave të njerëzve, sepse ka mjaft argumente, ka mjaft dokumente që mundën me kompletu një histori të ushtrisë lirimtare të Kosovës.